Ka kohë që është duke qarkulluar një grip sezonal i cili po mendohet se i ngjan COVID-19, apo mund të jetë edhe vetë ai. Edhe në Ferizaj ka fluks të pacientëve që kryesisht kanë simptoma të njëjta gripoze. Për këtë tregoi doktoresha Mikreme Demiri Govore. Fluksi i pacientëve është ridukshëm krahasim me muajt e kaluam. Edhe dhjetori ka qenë kështu, do të thotë ka qenë një fluks shumë i madh i pacientëve. Simptomat janë simptomat influencës. Do në thot me rjedhjet hundve, temperatur, kolitje, do në thot simptomat janë të prafër ta, mirë po neve nuk kemi teste që ta vërtetojmë të kundërtëm. Do në thot momentalisht dyshojmë që është influencë, grip sezonal i shkaktuar nga virozat e stinës. Për ndryshe, dyshimet ekzistojnë, mirë po teste nuk kemi, shtu që s'mund të themi që është COVID. Por dyshimet për COVID i shuan edhe pulmologu Hajdin Lata, i tha se nuk është bërë asnjë testim për këtë grip, e kështu edhe nuk mund të thuhet se është COVID. Jemi në sezonin e gripeve, domthonë në kohën e sezonave të gripeve sezonale realisht, është e vërtetë që kemi një shtim të fluksit të pacientëve me grip sezonal, mirë po më të përbara ju bjen miksis familjare për trajtimin e pacientëve të tillë, vetëm të ne vinë për trajtim vetëm pacientët të cilët mund të kenë komplikime për shkak të gripit sezonal. Normalisht simptomatologjia e gripit, si çdo grip tjetër, është edhe parafort me ato të COVID-19-it, për përjashtim që në variantet e fundit të COVID-it nuk kemi pas përgjegjësime sa i përket traktit respirator pulmonor, domthonë të poshtë pulmonor. Në testime realisht na nuk kemi të bënë në spitalin regional të Ferizajt. Disa pacientë janë testu në mënyrë vetanake, sidomos në pjesën e para në fund vitit kaluar, që kanë rezultuar pozitiv me teste të COVID-19 të shpejtë. Në këtë vit nuk kemi bërë testime, mund të ketë raste pozitive, po thash na nuk kemi duke bërë testime sa i përket COVID-19. Pacientët me grip këshillohen për kujdes të shtuar.